Fotoja që përloti botën për babain e gjymtuar dhe të birin pa gjymtyr nis mbledhja e fondeve. Një marsh që ndryshon jetën. Munzir Al-Nazal dhe Mustafa kanë qenë protagonistët e fotos që fitoi Siena Photo Awards dhe më pas bëri xhirun e rrjeteve sociale. Çarmatosëse, në atë foto ishte lumturia mes babait dhe djalit që përjetoi dramën e luftës në Siri. Një baba i gjymtuar në këmbën e djathtë dhe djali i tij kaq i vogël pa gjymtyr. Mirpo ato lot nuk kanë qenë të kota para kësaj fotoje, madje menjëherë pas përhapjes së saj në rrjetet sociale, mbledhja e fondeve ka nisur për të bler proteza për Mustafain e vogël. Mes vendeve të ndryshme, një protagonist aktiv është Italia, pasi po lëviz për të ofruar kujdes dhe mikpritje. Ka qenë klubi i Lazios ai që ka ofruar ndihmë dhe është treguar i disponueshëm. Nikola Zingaretti ka shprehur gatishmërinë për të ndihmuar me anë të një postimi në Twitter. Sistemi shëndetësor i Lazios është i disponueshëm për të mirëpritur dhe për të kujdesur për fëmijën sirian, për t'i garantuar atij kujdes dhe një jetë më të mirë, shkruan Zingaretti. Mirpo mbështetje fort ka ardhur edhe nga Quirinale, cila në një shënim shkruan: Ministria e Brendshme Luciana Lamor Morgese ka mandatuar kreun e departamentit e migracionit që të studioj një zgjidhje për të sjell Mustafan dhe familjen e ti në vendin ton. Së fundmi bashkëpunimi mbështetet edhe nga Farnesina, cila së bashku me ambasadën e Stambollit po interesohen për rastin.